Besimtari vazhdimisht shfrytëzon çdo mundësi për të bërë mirë. Kur i vjen në dorë një mundësi e tillë, rend pas të bërit mirë, pa humbur kohë fare, dhe ka maturuar brenda vetes mendimin e të bërit mirë. Madje sipas tij, mirësia nuk është vetëm kundrejt njerëzve, por edhe ndaj bimëve e kafshëve. Në një hadith profeti alayhiselam thotë: "Për çdo vepër të mirë ka sevap." Po, sipas profetit Muhammed alayhiselam, një grua e ligë nga bijtë e Izraelit fitoi parajsën vetëm se i shoje etjen një qeni. Prandaj, edhe ti japësh për të ngrënë një kafshë të uritur, edhe të ujitësh një lule që ka filluar të thahet, është mirësi. Kurse mirësia që bëhet ndaj njeriut, krijesës më të nderuar, është aq e vlefshme dhe aq e lartë sa nuk mund të krahasohet me mirësinë që mund t'ju bëjmë krijesave të tjera. Allahu ka vendosur brenda çdo njeriu ndjenjën e të bërit mirë. Prandaj mund të themi se çdo individ ka brenda vetes potencialin për të bërë mirë. Gjithsesi, ka një ndryshim shumë të rëndësishëm midis një mirësie që buron nga prirja që Allahu ju ka dhënë të gjithë njerëzve për të bërë mirë, dhe një mirësie që njeriu e bën për të fituar kënaqësinë e Allahut. Ashtu siç duhet të duham dhe të urrejm për hir të Allahut, ashtu edhe të bërit mirë për hir të Tij është diçka që i mundson besimtarit shumë më shumë se vape. Dhe në të njëjtën kohë, mirësia e bërë me këtë niyet fiton një rëndësi të veçantë. Le ta sqarojmë këtë çështje duke dhënë një shembull. Besimtari mund ta shpëtojë një milingon që është në vështirësi me mendimin se po bën mirë dhe me prirjen që ka në natyrën e tij si krijesë për të bërë mirë. Nuk mund të themi që kjo nuk është sevap. Por nëse e bën me mendimin brenda meje kam një prirje për të bërë mirë, por Allahu im, unë këtë po e bëj vetëm e vetëm për të fituar kënaqësinë tënde. Kjo i jep mirësisë rëndësi akoma edhe më të veçantë. Edhe në jetën e sahabëve të nderuar e shohim shumë herë këtë lloj dimensioni të bërit mirë. Ja një shembull. Ibn Mubarek kishte një fëmijë çifut, të cilit i çonte ushqimin e ditës para se të ushqejë fëmijët e tij. I blinte rroba para se të blej fëmijëve. Një ditë dikush i kërkoi të blej shtëpinë këtij çifuti, dhe ai i tha: "E shes vetëm për 2000 napoleona floriri. 1000 është vlera e shtëpisë dhe 1000 të tjera fqinjësia që kam me Ibn Mubarekun." Kur e dëgjoi Ibn Mubarek këtë, u lut: "O Zot, udhëzoje në Islam." Dhe nuk kaluan disa ditë dhe fqinji i tij u konvertua në Islam. Ibn Mubarek që nisur për të kryer haxhin me një karvan plot mallra dhe ushqime. Gjatë rrugës pranë një fshati, pikasi një grua, e cila gjeti një sorr të ngordhur tek mbeturinat dhe e mori me vete. Ai çoi një nga njerëzit e tij që ta pyes këtë grua. Ajo i tha se nuk kemi futur gjë në gojë që prej 3 ditësh. Kjo bëri që Ibn Mubarek t'i rjedhin lotët. Menjëherë urdhëroi që i gjithë karvani me mallra dhe ushqime t'i shpërndahe banorëve të atij fshati. Mandej mori rrugën e kthimit duke anulluar haxhin për atë vit. Një natë pa ëndër dikë që uronte: "Haxh të pranuar, mund të shpërblyer dhe gjunahe të falura." Thot Zoti në Kur'an, por duan të bëjnë më mirë, edhe pse vetë janë nevojtar. Askush nuk pendohet nga bërja mirë, edhe nëse egzageron. Pendohet vetëm ai që bën keq, sado pak qoftë ajo.